Mbrëmë Mustafa. Izraeli duket i vendosur që të nisë një ofanziv toksore që me gjasë do të rrisë edhe më shumë numrin e viktimave në teren. Sa është e mundur shmangje e përshkallëzimit më tejshëm në këtë pikë që kanë mbërritur zhvillimet? Duket që ka një shqetësim në rritjet Shteteve të Bashkuara që konflikti mund të përhapet, dhe kjo ishte një nga çështjet tek e cila u përqendrua dhe sekretari i shtetit Antony Blinken në fjalimin e tij sot në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit. Ai tha se do të punojë me homologun kinez, me vendet anëtare të përhershme të këtij këshilli për të parandaluar zgjerimin e tij. Po kështu zoti Blinken përsëriti qëndrimin e njohur amerikan në mbështetjes së drejtës të çdo kompi për të mbrojtur, por njëkohësisht tha se Washingtoni po punon me Egjiptin, Izraelin, Kombet e Bashkuara për të krijuar mekanizma që do të mundsojnë mbritjen e ndihmës të civilët në Gazë. Zoti Blinken u kërkoi anëtarëve të OKB-s që të përdorin ndikimin e tyre për lirimin pa kushte dhe të menjëhershëm të pengjeve. Në këtë pikë që ka mbritur zhvillimet nisja një ofensive izraelite e thatë dhe ju me synimin për të shkatruar Hamasin duket e pashmangshme. Luftëtarët e mbështetur nga Irani rreth rajonit po paralajmërojnë për përshkallëzim të mundshëm, duke përfshirë dhe vendjen në shënjestër të forcave amerikane të dislokuara në lindjen e mesme nëse nis ofensiva toksore. Washingtoni ja ka bërë të ditur grupit Hezbollah në Liban që mbështetet nga Irani, por dhe grupeve të tjera që të mos i bashkohen luftës. Zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare John Kirby tha dje se ka pasur një rritje të sulmeve me raketa dhe dron nga grupe milicishme që mbështeten nga Irani ndaj trupave amerikane në Irak dhe në Siri, dhe se Washingtoni ishte thellësisht i shqetësuar mbi mundësinë e një përshkallëzimi domethënës në ditën e vijim. Ai tha se zyrtarët amerikanë po zhvillonin bisedime aktive me homologët izraelit rreth pasojave të mundshme të një aksioni ushtarak, një ofensivë që siç kanë thënë autoritetet izraelite do të jetë koordinuar nga toka, ajri dhe deti. Zyrtarët amerikan që kanë folur në kushte anonimiteti thonë se Washingtoni ka këshilluar zyrtarët izraelit ta shtynë ofensivën. Kjo do të jepte kohë Washingtonit për të punuar me ndërmjetës rajonal për lirimin e më shumë pengjeve. Deri tani nuk ka patur ndonjë koment publik ose jo mbi këtë çështje, për cilën fjalën e fundit duke se do ta thotë Izraeli. Falenderoj Menada për këtë informacion të thuk nga Washingtoni.